Beri që ato. Na ta kena pru pak harq. Pak mirë ta kena pru. Faleminderit. Shka i ke ollët? Kjo është shoqja e Arifit. A shoqja e Arifit, a? Po, shoqja e Po, Arifit. qyshia e mirë. A jeni rahat? Ka pak qef e ki shoqen, a? Po, Po, shka pi mungon o Arif? Me të meta. Me të meta. Arif, ky unë pi një shoqatës. Hajde, hajde motor, hajde. Hajde Arlind, hajde se s'jam i smutun. Edhe Hajde çaki. Ky o të vetën Hajde. për shka po ki nevojë ti. Po, shka i të bas nevojë, po. Qëto. Por me ongër me pija, ju. Po, qa, Me ongër me fol, pi, fol. po, sa e- A përdor borna kjo shoqja jote në herë, a ju? Vallaj, si së foto, kështu po, të kresa, Ah. pak si qera njerë halosh, Një herë e mirë është, a? se kom po, Ani, se kom ani, po, ani. është edhe, është po unë s'jam të ditën. E si të di. Po kështu e urto, kështu s'ka problem, a e munon diçka? Me nerva, Po me nerva, o, qysh, a e munoj? vallaj nuk di. Nuk di. Halosh. Si. Pak e tutëm kur ta qelëm derën, e ban halal. Jo, Pa, Na fal jo, Arif s'ka se na problem. patëm qëllimin me Ja, dita je Po, këtu po, sa asje. ti u hapet. Jo, vallaj, po të kallzoj, televizorit, se unë nuk shoh mirë, Ah. e digitroni bile e ka shkru, Imria, Po, ato, po, ata sheja. Ata sheja, të në ja tru sa dy më të pak e lëshua zonë. Ani, ani, Ah. ani. E, ja ku... A ki dru, a ki... A ki dru? Shtrojem luj, a ki... Ndron pas ke pak. Po më shumë mungu. Ja, Allah, dru s'kam. A ki Jo. shtrojem luj mrena, çka i ki punta? A veç çeto e ki o Arefa, veç çeto e ki edhe në tjetër. Që të e kam, po e kam, kështu... S'ka, që këto e është e qelë. Po hin. Si salam kisha, a? Si salam. A A çe. ki në dritë Arif të shumë? Hajde hin Marina, a le bani një çizim. Po jo. Jo, jo, Çele pas ke pra këtu. Aha. Mos u çel, çel çel. Aha. Ah, po ti pas ke. Ja, mos vet pra. Çel me vllazni. Ele pak sa ti televizorit zoni, kapi. Po, çfarë? A çu tu flejnë o Arefa? Po, vallaj, që... A natën oft oft. Vallaj, është këto, po shumë e po, e që taj... As fëmijë nuk pas ke hiç ndokët. A? As ki fëmijë hiç? a? Jo, Jo, a. jo e fëmi, jo. Hajde qëtu, hajde. Hajde, na ta kena pru pak harq, po, a ta shtimi mrejna e më në shti vetë. A e shti mrejna hoxhin? S'pedi, është ta ka shumë se... Ja, s'ka shumë, najtë se e shtimi. Je, që që tu, te dera, te dera ka Ta kena pru pruar. te dera, hajde. Bashkatdhetar të nderuar, prap jemi në Sadovin Tjerlive, Arifi I bektish. i Bekteshit. Grujën e pas ka të smut, që këshërën e ka kalu dhe kjo gjunoj. Sa vjet i kije? Unë i kam 62 po 3. E shoqja? Shuë që e ka 60. 60. A je mirë? Mirë je. Me Arifin që du të qyrë televizi, shka ki me bëhe? A ki nevojë për tableta, a për diçka? Ja. Ja, shyqyr. A, mirë. Mirë, shyqyr. Nuk pas kanë as fëmijë, s'pas kanë fëmijë, hiç Arifi. Shumë rasti, qeshtë. Është i prekës. Rasti prekshëm shumë. Nderim vlla, pini sa me thonë se s'boll kom fol. Vallaj, s'po di çka me folë me dhe, ka po shkoj kështu të merr valla. Apo ma di se 12 muaj shka ka po 4 dogonë. Shumë. Shumë i A, fortë. edhe tepër i fort jam. Shumë i Se fortë. të dëgonë vje, Unë jam i dogonit Kaçanikit. Kaçanikit. Po. Po. Unë e kom nejtën, i kom rujt dhenë te Bebikoqën. Po, nuk e di, unë jam Danimor që 27 vjet. A, E, unë nuk Ky ka këput ato i kom kvut lidhjet mos, se maj men kërkonin vesh të miqat e O afër. të mundue me Po. të shoqata humanitare, Jo, jo, një po, shoqë di- ju. Po jo, po thot nashta me po Ali. po mos po dojnë gjë, po, jo. Jo, veç kështu. Po. Ky ku të pos qef me ja bo një shërbim juve që Po. keni nevojë. Vallaj, faleminderit. Arif. Kena pru pak çaj, pak sheqer, pak kompira, kep, zejtin, do makaruna për fillim se Një kena me, thesmil. një thesmil ta kena pru e, apet e kena para. Edhe mundësisht e kanë parasysh që ju mrin mundësia Po, kanë po. me të vizitu. Ja, kjo familje duhet më shkru patjetër, nderim. Po, Këtë po. familje me Po, një herë si po, shkojmë po. në libër, me shkruajtën. Shkruan e shkruan Arif Brai, Fazliu. Po, Arif Fazliu, ha. Mbi emrin Fazliu. Fazliu. Po, Arif Fazliu edhe Bajram Bajram Sulejman. Bajram Sulejman. Se ato shkruan Po, dikon po, po. po. se Ame- Nga Sodovina e Erlive, nga të merri më i madh që jam të pa A me portit. ja vonë letër me- Jo, jo, s'po dojmë letër njoftimin. I ti je letër. Mi kry me letër Jo, njoftimin. se s'po du më ja marr. S'po du. Qa ashtu, po, Esh, na shka po folëm qa jo. S'ka me fol është video, s'ka me marr letër njoftim. Ç'është ka Po, është? që po shihet. Qa ashtu? Unë ma shumë nuk du me diskutu se na ka zonë edhe terri, kena pasë edhe një familje me një mu na met, s'mu me mu ma shumë për sot. Shnorë, se se kena na normal ndilleve s'dalmi, kena dalë për para, kur jena konë me atë staf, seminal, mirë po, buxheti i shoqatës për momentin. Nuk ka të në leju, edhe pse s'kemi pasë, të thellë familje ka t'janë një muë. Të gjithë juve edhe amin, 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 me gjithë juve që na keni pru këtu, pak me kqyrë situatën se se na s'kena ardhë me ble kërkonin me një tri shishe zejtin e diçka po veç me ditë mi ka zonë opinionit se që shumë e dy populli edhe për atyne që ja kanë mësu juve me pru diçka kam katunor po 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 ki kim ka pru ti ki u bo sebe pse unë s'kum njoft ku e di unë qysh i ki hallet ti po. Që kjo është një katunor i mirë që kujdeset për katunorin e vet. Jo, vëlla, faleminderit. E, çashtu edhe djali vet o bo sebep për me na çu dikun tjetër, tani ti o mos e po. Blertoni më ka çu këtu. Po, po se s'po kam qef me ja përmend emrin, po Blertoni, Blertoni o bo sebep. Po Blertoni, Blertoni na ka çu. Po, po. E çështu ne. Po, ça? Blertoni. Djali këtij. Blertoni. Unë e huqëm se kam gjallë. Blertoni, po s'më nëse. Nëse, sa më rëndësi, sa, sa më me rëndësi je që ja. Me rëndësi është që mi falenderu ata vllazën që ju ka kushtu. Hajde me kamerë dil, po, çashtu. Që ju kanë mundësu mi ju pru përpara, dil pak, po, veç pak. Hajde në të kamera, edhe kuj, në kuj në ndihmu. Ju ndihmon në kush, no. Fol diçka, fol që të diçka. Çka me fol? Thuj naj kujna ju lutëm ndihmona një diçka. Çka me na ndihmu? Mi ju ndihmu, mi mi ja çu naj, ju pa i nevojë për, për, për shumë sene. Me hangër, me, me pi, që si? Po, mi mi u ble me hangër, me pi, mu vesh, mu la, mu shpërla. Ju pas keni, ju pas keni nevojë shumë më lëkë se ju ti s'pas ka fëmijë. Mundësisht. Po, po, e për që ata po të thamë unë me ju nimu se Zoti ka fol, ka fol fëmi ka mos e ka fol o shpirt mirë e ju nimojnë juve. E di, e di, që s'kam, kërkam s'kam. Hajtë se ki, kina me të nimue, gajle mos ki. A s'ki, a s'ki, as çik as djalë, a? As çik as djalë. Hiç gajle mos ki se kina me ju nimu, pa bukë s'kina me ju lonë. Derim. Kadria nuk të le pa bukë. Jo. A... Që ki blen bukë. A po, a? Po. Ki, ki blen bukë. Bravo. A po, a? Ki blen bukë. Po. Shumë mirë. A po merr ndihma pi naj kujna? A ka ndihmu dikush Arif? Vëlla jo. Jo, a? Pi komunën e sen jo. Pi komunën. A merr social? Penzi, invalidor. A merr të sa I marr diçka, marr. Po, diçka. Jo, Sa me pagu rrymën. Sa me pagu rrymën ka pa. Po, e zoti ma. Nga Sodovina, pi tmerrit në tmerr, Nderim Teneqa, Xhemal Hoxha, Arlindi pas kamerës, edhe unë ju përshëndes. Unë i kom thonë fjalët e mia mo, tash ju e keni renin. Natën e mirë. Faleminderit për vizitën. Hajde natën e mirë. Faleminderit. Natën e mirë, Luka. Hajde, natën e mirë. Hajde, faleminderit. Ruje kqyre si sy. Zoti ju shpërbleft. Shoqen, kqyre si sy. Edhe ti faleminderit sa çift. Natën e mirë, valla. Natën e mirë.